que film? Je me de soi, da. Ship. Kinema. Peak. Orage. Nan dici ni? Vetem ne. Ship. Kinema. Peak. Orage. Ve na aplikacion inton per Android. Ship. Kinema. Ta criminel gadget mobil nuk paskan respekt për ligjin e trafikut. Është ai gadget i pe? Do ta humbasim. Kontrolli i tagës së makinës së sistem është një ide e mirë. Makina është regjistruar në emër të zotëris Xetër. Dyshoj se është kundështari ynë doktor Xetra që po përdor një emër të rrem. Makina ka 27 gjoba. Vjedhjet banke rëmbi personi. Tashti mund t'i shtosh edhe shtypje sallate. Gadget mobil, si thua sikur t'i çojmë këta për para drejtësis. Ha, po i qepem këmba këmbës. Dindi, gadget siren. Gadget mobil, dilni, dilni, venduzat gadget! Gadget? Nuk ka problem, nërsa i autobus që po vjen për Balmeje është patet problem! Hey, ki mëndje se qëfar ka për të poshtë? Të shtëna! Për gjithu me zjarë! Doktor Kvetra, thot të provojmë këtë formullën e renës e punët shkojnë keqë! Abare mira, të armatosur dhe të rëzikshëm. Wow! Më falj! Gadget mobil nuk e di se çfar karburanti të hedhin, por po shkakton shumë gazra. Wow! Dil, dil që ngeli gadget! Dil, dil patinat gadget! Wow! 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 Ta mare mira! Wow! Stili i vjetën i rëshitjes në vaj. Strategji e bukur, gadget mobil. Nuk ishte strategji, më rodhi vaj. Nuk ndihem shumë mirë. Shumë keq. Gjellat po bëjmë gjithë një më keq. Rrugë me një kalit. Oh, më punishën frenat. Nuk kam më shpres. Shpëton vetën, gadget. Të praktis një shok në nevoj, kur? Këtë rrigjem s'pët fjallë. Unë se di kuptimin e fjallës kapitullim. Gjithsesi, kam ndërmend të amësoj. Dil, dil, kundër pesa gadget. Rreziku ushman. Ose, jo! Mos! Si e ka tension? 5-2, pa e humbim atë. Një kachavid! Ka humbur shumë lëngje, Odo, kam frikse. Unë kur s'kam humbur në një makin dhe s'do t'a humbas tani. Presioni vajt vazhdon të bjerë. Ju lutem, duhet të di se si është. Ndire një aty që këtu, me një herë. S'ka puls. Duhet karikuar. Kablot, shpejt. Lëshoje! Prap! Lëshoje! Ti duhet të luftosh!
Unë do t'i bëj ati një frymarrje në karburator. Të lutem, më thuaj hapur. Ne bëm gjithçka që ishte mundur. Dhe funksionoi! Do bëhet mirë! O, do duhet të të puth. Por me që buzët i kam me vaj, po e kalojmë në një shtrëngim duash. Jo, as këtë jo. Ende së shëruar plotësisht. Por me pak pushim dhe ushqim, duhet të jetë në rregull sa më shpejt miku im. Të paktën ky është diagnostikimi im. Fillestar, gjithsesi ti s'duhet të shqetësohesh. Nuk e kuptoj. Dje gadget mobilin fluturonte si shigjet, ndërsa sot kjo... Ai ka bërë shumë kilometra, inspektor. Dhe makinat më të mira dalin nga dalë prishen. Por do të shërohet, apo jo? E po, në të vërtet ka humur shumë lëngje dhe transmisionin e ka plotësisht të shkatëruar. Po ti, si je? Transmisionin e kam shumë mirë. Duhet të them, si po ja kaloni, inspektor? Oh, mirë, jam top fare, ndihem shkëtyrë. Fatura ime! Ta mare, mira! Oh, vëllë! Trunditje ka fatura, unë dofë gjithmonë. Pra, gadgeti ndaloj sërish një krepitje nga dy agentët e mi më të mirë. Po, por taktika e tyre për të larguar ati vërtetoj se formula ime është një suksesi plot. Unë jam ai që zgjidha sekretin e shndrimit molekular. Po, edhe unë kam artuar një skem, një mënyrë për të përdorur formulën tënde për të shkatruar përfundimisht inspektorin Gadget. Ja, kam bërë disa skica. Tetra, ju jeni më i zgjuari nga të gjithë. Po, ja vërtet. Po, vjen në vete. Si ndihesh, miku im? Si një makinë luksoze sportive sa po dal nga fabrika. Penny, Brain, çfarë bëni ju këtu? Ne u bëmë ra Gadget Mobile. Ti e pjesë e familjes. Përshëndetje, shef. Ku jeni? Mirë. Po vi me një herë atje, shef. Shef. Këte Gadget. Si jeni, shef? Qenë keni vajisur mirë sot. A mundesht të më thuash Gadget se qfar po ndodhë atje sot? Ndoqëm disa keqbërës, dhe po ju them që dy nga njerëzit e doktor Kthetrës ranë në duart e drejtësisë. Ti dhe ajo makina jote shkatëruan mbi 2 milion dolar nga pasuria e qytetit. E po, shef, nuk mund të bësh omelet pa i thyer ca vezë. Vetëm nëse përdor vezë të gatshme plurë, gjithsesi duhet të them që ato nuk më pëlqejnë. Lëri më njanë vezët! Do të di çfarë ka ndodhur me Gadget Mobilin. A më kuptove? Mirë. E po, pati një problem të vogël. Prap, muajin e fundit u ambini i madh mund të shtruq gjysmën e qytetit, vetëm se Gadget Mobili të shpua goma. Çto të thoje pastaj? Nga një grop. Qyteti duhet të punojë vërtet për ta rregulluar. Ma ke mërzi, do të jam i ngopur me këto shfaqësime. Ne, nëse mund të shtoj, keni harxhuar edhe një rëmuj dhe një telash së vetëm dhe Gadget Mobili është jashtë loje. Shef, mendoj se po tregoheni pak i padrejt, duke pasur parasysh se... Jashtë nga policia, tani... Shko të takosh profesor Gorgonzola në laborator. A i do të të jabë një makinë tjetër derisa Gadget Mobili të ngrihet sërish mbi rrota. Jo prit, kjo është detyra jote re. Për shkak të shfaqjes së papritur të kriminalëve që shndrohen dhe kanë fuqi të pazakonta, duket se ka një val të re krimi në qytet. Detyra jote të gjesh se si dhe ku i marrin këta kriminal fuqitë e tyre dhe t'i japësh fund kësaj gjëje përpara se Metro City të bjerë në gjumë. Po pse duhet të bjerë në gjumë Metro City? Në gjujnë kokë bosh! Këtu shkruhet gjumë. Edhe kjo sekretarja i nere, sa heri kam thënë të përdor fjallorin. Kjo letër do të veç katrohet. Kam një sugjerim, shef. Ndoshta duhet të provoni vaj me numër 50. Është më i trash. Atër, doktor Nerv, është ka di formule ime speciale. Ndërsa flasim është duke u përgatitur.
Shkëllqyeshëm. Inspektori Gadget s'ka për ta marrë vesh se çfarë e goditi. A çok? Po të bien qimet. Ti e di që ato qime më pegojnë në thetra. A ka njeri? Profesor Gorgonzola? Ka njeri këtu? A marrë mira? Dil, dil, gjakete, fryr, gazet! I gjori manekin. Po, unë jam gazet i vërtet. Po, e di, e janë inspektor. Duhet ju tregoj një makinë. Masi të keni përhuar këtë bugoroshe, s'do të doni të kthehen më kur tek Gadget Mobili. Unë nuk po kërkoj të ndroj makinë. Unë thjesht dua një makinë të përkohshme deri sa Gadget Mobil ta marrë mira. Inspektor Gadget, dua t'ju njoh me yllin e rrugës 2000, shkurt Star 2. Kjo është mrekullia e makinave të luftës kundër krimit. Linja të bukura. Faleminderit zotri, është kënaqësi të njëjë me ju, inspektor. Jepi, inspektor, provoje si të ri. Imitim lëkure, kompjuter me shumë funksione në kroskot, të fjallës të fundit. Tungja, tjeta, qëfar funksioni djallëzor kryen kjo pajisje metalike? A i është një qeles, vetëm ndez motorin e makines. Shkoj qyshëm, doni të bëni një gjiro, inspektor? E po, nuk do të bëja keq. Ta mare, mira! Ka bosht dhe pinion me rrotullim të plotë të turbo. E bëj rrotullimin për një lek. E po, nuk do të bëjmë gjëra të tilla. Ta mare, mira! Talja me monedën zyrtare është shkelje. Kjo do t'jetë radioja. Jo, jo, ajo është... Lëshuesi i raketave me neutron. Shkëllqyshëm. Mund të në hy në pun kur të ndjekim doktor këthetrën. Ashtu, them edhe u, sepse me këto mjete s'ka mundësit në ashpëtoj. Dua të them që do t'ja dalim deri sa Gadget Mobili të shërohet për sëri. E kuptoj. Mirë, shkëllqyeshëm. E po Star 2 duket se do t'kem nevoj për shërbimin tënë. Gadget Mobili do të shërohet më shpejt. E di që kjo gjë të zhgënjen pak? Formula e re. Ajo e lloj të kuq. Kam besim se ky lloj do të bëj gjithçka që ju shpresonit. Pra, ja ku ti lloj. Shumë shpejt, Gadget, ti do të zvëncohesh nga një model më i ri dhe më i lirë. O, këtër, që kemi? Kam ardhur të blej e ca nga jo formula. Ka të poshtë? Fernando Liquini. Po, ty do të duhet një sasi e vogël. Mos ishte kjo një batutë e shkurtër? Gjithmonë urrej batutat e shkurtra. Ka ndonjë arsye që po më ngjen si gjysha ime? Çdo të thuash. Po ecim në kufit të shpejtësisë. E po, po thuaj se në kufirin e shpejtësisë. Ti sa po ke dalë nga servisi, Gadget Mobil, mendova të ecë shtruar për sa ditë. Po e marr shtruar. Shef Kimi të thanë ndonjë gjë për mua. E po, ai shpreson, e ke parasysh që ti të mos kesh më probleme. Por isha duke u shëruar, pranë meja ishte një makinë patrullimi. Kishte shtypur kabinën, kishte thyer raksin, mekanikët thanë që nuk do të cejë kurrë më në punë. Mira. O po. Ta marrë mira. Ti mendon se ata do të e ke parasysh? Do të heqin nga policia? Kur? Asë bëhet fjalë, kur se si? A edhe një rëmuj dhe Gadget Mobili është jashtë loje. Ti, nuk e dëgjove atë, apo jo? Ç'të dëgjoja? Lere fare. Shiko, unë e di që s'kam qenë shumë mirë kohë dhe fundit, por ajo që për përbishim të të them është që kërkoj të falur për të gjithë problemet. Shiko, Gadget Mobili, ne jemi partner. Të jesh partner, do të thotë të mos thuash më falë. Partner dhe në fund? Deri në fund. Dërsa tani, kemi një hetim për të krye. Të fundemi bonus! Ata gjendë që pondishni mu kapën të kjo shtiza e flamurit, që do të thotë
Kjo shtiza e flamurit mund të na jap të dhëna të vlefshme. Çfarë është ajo poshtë dritares? Ajo quhet korniza e dritares. Jo ti korniza e dritares. E se? Ajo shisha. Oh, qënka vërtet e shpifur. Cianid, hidrat amoniaku dhe pak arë moskat. Do t'i kërkoj laboratorin që t'a përcaktoj me saktësi se qëfar është kjo. Mund të shikosh etiketën. Ose mund të shikoj etiketën. Po, ta mama ty ku dyshoja se ishte. Formulës në ruese e pa regjistruar. Ata agjente të kthetës duhet a kem përdorë formule që t'u jep të fuqi. Dhe pastaj padashur e kanë hedhur këtë shishin teksa po kërceni në bishtiz. Është ajo që unë e them gjithmonë. E keqja mund të qëndrojnë mbishtizën e flamurit, por forcat e sëmirës nuk kanë për ta nderuar kur. Ja, unë s'kam dëgjuar ta thuash kur këtë gjë. E po, kjo ndodh sepse sapo fillova ta them. Por që tani e tutje do ta them më shpesh. Wow! Mos ki merak, thjesht një tronditje nga tërmeti. Po nuk pati ndonjë tërmet. Po ajo, si të duke ty? Unë nuk jam i sigurt. Për çfar do që të jetë sensorët e mi tregojnë që po afrohet gjithë një më shumë? Dil, dil, gadget, dil, dil. Pa shiko, lentet e këtyre dylbive janë të papara. Ajo tokza e ripit duket të madhe sa një shtëpi. Është e vërtet? Francisco Linguini, i mesmi nga vlezit e njohur Linguini. Unë e dija që të gjithë vlezit Linguini ishi shumë të shkurtër. E po, është e qartë që ka diçka që e ka ndihmuar të rritet. Dhe me sot shohun, ende i pëlqejnë biskotat. Gadget mobil, të hidhemi në rrugë. Pa dyshim që u hodhëm në rrugë. A je mirë? Po, vetëm një gërvishtje. Do shtuket me njerë. Ajo barë që po për ty pësh pranë qytetit Linguini, lëshoje me njëherë. Më vjen keq, qaqet e mi të reagimit të shpejt duhet kishin funksionuar. Mos ki me ra gadget mobil, mund t'i ndodhë çdo makine. Tani, ta zvoglojmë këtë Linguinin. Unë mendoj se tërheqja është një taktik shumë e zgjuar. Më shpejt! Po përpiqem! Me sa fuqit të kesh, dhe mos dano djeri sa të mbërim në komisariat. Koordinatët u regjistruan. Tani mund të nga dalësosh gadget mobil. Nuk mundem, kompjuteri nuk përgjigjet. Pa mare mira! Nuk e dija që kishit qenë në tokën e zjarëtëshe. A e mban mend bisedën tonë, Gadget? Bisedën? Po, e po, unë do t'kisha shumë qef që të bisedonim, por kemi për të ndjekur Linguini. Identifikuar si Fernando Linguini, duke shkatruar e rënuar gjithçka që i dilte përpara, Inspektori Gadget nuk ka pasur sukses deri tani me kundërshtarin e tij shkatërimtar. Nuk ka ndonjë luftues krimi që të mund ta ndalojë atë? Diçka më thotë që ka. Duhet të mos haroj të pastroj dëmbët pas ushqimit. Oh, me qëra fjallat e kushimi. Tani është koha për një kafshat tjetër. Në fund të fundit janë duke u rritur. Hahahaha!
sa duket, dikush duhet të mësoj se si cilësh në dryes. A mund të marrë pak të hua? Asyje nuk i prek makaronat e mija! Të mori balli? Devon Debonair, luftu e skrimi. Numrin e ketë të shkruar aty nëse keni nevoj për shpëtimet të tjera. Ti, me kostum, ndalo aty! Nuk e di se që mendon se po bën, por po ndërhyn në një hetim që po zhvillohet. Ska problem, zonja dhe zotri të shtypit, si që mund të ashini, unë e kam gjithka në një. Kontrol! Unë jam Debonair, me një bë të fortë, jo të heshtu. Inspektor Gadget! Historia jone zgjedhur për sonte, Inspektori Gadget dhe Gadget Mobil bëritën vonë sërish në skenën e një tjetër katastrofe kërcënuese. Pas një sër problemesh mekanike të Gadget Mobilit, po ngrihen shumë dyshime mbi aftësinë e Gadgetit dhe makinës së tij për të mbrojtur Metro Cityn. Nga ana tjetër, në qytet është shfaqur një tjetër luftues krimi që duket se i ka të gjitha aftësitë. Devon Debonair, heroi pashëm që është parë së fundmi në rrugët e Metro Cityt duke vërtet. Dhe ky është vetëm fillimi. Doktor Dern, më bëhet qefi që më telefonove. Të më duhet akoma nga një formula. Me të po punoj, se shpejti do të kem një sasi tjetër për ju. Jo, shpejt, me i herë. Publiku ka filluar të kthehet kundër inspektorit Gadget. Pasi e i të dalë nga skena, Metro City do të një jetimi. Prap me qimet e, unë të para lajmërova. Atëherë, si është vaj i jotë? Shumë mirë, besoj, nuk jam shumë i uritur. Shiko, Gadget, unë e di që ti nuk më solle këtu thjesht për të më pastruar radiatorin edhe për të më drejtuar gomat. Ti ke diçka për të më thënë? Po, e po... Thjesht po mendoja, të ka shkuar ndonjëherë në mend të dalësh në pension? Në pension? Sigurisht që jo. Po pse do doja të... Sepse thonë që është mrekulli fare. Departamenti të bën një fest të bukur, shefi t'i jep një kilometrazh të arë... Më të vallë, nuk mund t'a besoj. Ti po bëj qafe? Nuk është vendimi im, Gadget Mobil. Është i shefit. Ne u bëm lëmsh fare me atë punën e Linguinit. Ne jemi në rregull, edhe duhet luftojmë së bashku për këtë gadget. Së bashku. Ti mendon se nuk u përpoqa? Duhet të them që të më kishe parë. Unë shkova drejt në zyrën e shefit dhe ja thash troç. Po e hoqe Gadget Mobilin, duhet të më heqësh edhe mua distiktivin. A funksionoi? Jo, ulu të regova më i shpesaj. Shiko, më vjen kesh për këtë Gadget Mobil, bëra gjithka që munda. Po, më duket se po ndodhë vërtet. Ata do të regulojnë vërtet mirë, posh në Florida kam dëgjuar. Mere me mend, freski, oqeani, perëndim e dielli, makina sportive të bukura. Po ne do të ishim partneri deri në fund. Po, por, për fat të kesh fundi do të vi nesër në mëngjes. E për këpë më lë? Ndoshta për një makinë sportive të sapo dalë nga fabrika! E po, në fakt është një makinë. Star 2. Që unë mund të refuzoj! Mendoja se e kishe në ardhur dëshirën tënde për makinë të re!
Ej, mos u nxeh me mua. Nëse ti nuk do ishe shkatruar në zyrën e shefit. Në rregull, shumë mirë. Goca partneri mirë, Nadole. Po kjo gjeja këtu, qëfar bërë? Skaner parabolik me reze dhe përtuese infra të kuqe, lejon zbulimin e aktivitetit të fshehur kriminal. O, pa ta provojmë një herë, ajo është pia me qoshe. Ata ka lidhur kablori pa leje, inspektor. Ta marre, mira, me këtë gjën shikoke për mes mureve. Pa dyshim, unë jam i pajisur me shumë element të mrekullueshëm. O, edhe ajo gruaja po bën dush. Gadget mobili do të befasohet kretësisht. U kthyer mbrej, shpejt, fshiu. Surprise! E po, faleminderit. Kjo ishte kretësisht e papritur. Uhu, tort! Kush gadget mobi, Gjaja Gadget? Penny, a ju... E po, unë... Më duhet të zëvëndsoja. Qfar? Mendoj se fjala e sakt është pension. Shpresoj që ai kremi të mos jetë me çokoladë, më shkakton bllokim të gazrave. Si mund të ta bërë Gjaja Gadget? Gadget Mobi, ne as nuk i tham lam të mirë. Shikoni, fëmijë, unë... Për para se të shkosh, inspektor Gadget, të lutem, mund të më tregosh domën time? Po, kjo është doma jote, Star 2. Jo, kjo se vlen fare. Mure të prishura, një lavaj, rrjeta merimange. Kjo është e papranueshme për një makinë luftuese krimi të nivelit të lartë, si unë, inspektor. Inspektor! Hajde, tani, kur ta njini Star 2-shin, mendoj se do t'ju pëlqej. S'është puna aty. Gadget mobili ishte partneri yt. Nuk lihet tjetri sepse pëson një dy defekte. Më shumë se sa një dy. A i se nxirte do t'qimen nga qulli. Kur se kam kuptuar këtë shprehje? Pse duhet dikush të nxjerr çimen nga qulli? Le ta flak. Po tani kush e ka radhën? Po më zuri gripi mua, do më rasësh në jetë timore, po zuri breni pleshta, do ta mbyllësh në strehën e qenë. Inspektor. Jo tani Star 2-sh. Dhe më e keqja është se Gadget Mobi mendon se të kishte mik. Po më kishte. Dua të them çka ka. Ky është krejtësisht vendimi i shefit. Unë s'kisha që të bëja, gjithsesi. Duhet të diskutojmë të vërtet punën e dhomës. Gadget mobili ishte shumë mirë në garazh. E, po jabi sigur se shtëpia ti e re do t'i pëlqej më shumë. Florida. Kështu mendoj. Ti asë që nuk e di? E, po ne nuk u ndam në mënyrën më të mirë. Por, të jeni të qetë që do të plotësojmë të gjitha vitet e pensionit të Gadget Mobilit të mbushura me rati dhe dinjitet. Gadget Mobil, apo jo? Ta mama jo që më duaj, një tjetër rangall që argjon shumë. Nuk kemi gjithë natën, Super Edi. E jeni tek Super Edi, ku kemi shumë nga makinat tuaja të preferuara të përdorura, të gjitha me çmime super të ulta. Makina me super leverdi. Mirishte. E bëre identik si Marlon Brando. Po ta ke mund që ashtu është. Zbëj fjalë. E po? Ja të pjesim ata. Vete ti. Ç'kemi shu? I qa zjë. Unë që unë Velvet Mobil. Punoja me Grey Velvet, luftuesin kërcimtar të krimit në vitet 70. E ke parasysh? Atëre, kura ishte një mbreti vërtet. Pirme tua shkapi, ka qenë makina e doktor Rezikut, në epokën e durit. Në vitet 50, nuk ka qenë nga i shumë kohë më parë, njëtë atë. Po. Ti, ndoshta e ke dëgjuar shpesh, por mua më ngjan shumë si Gadget Mobili. Unë jam Gadget Mobili. E shikon? Të thash unë.
dikur sa po më shkëputi karburantin. Mos janë fërë. A i mendon se nëse një lojtari math si ti e kam braktisur, qfar mundësi e kemi ne që t'na bledi kushte dhe na vërë sërish në veprim? Do t'duash që këtu do t'na shesim? Vetëm nëse ke fat. Me fat? E ku mund t'kel më keq? Unë nuk do t'i vërë këtu! Nuk besoj se të kanë thënë historinë e vjetër të pensionit në Florida, apo jo? Po jo zi! Të nësule, Mr. Dysh, kemi shumë për të! Ta mbare, Mira, si a bërë? Duhet të kesh qëndruar gjithë natër! Edo është pak e vështirë të flësh në këto kushte. Kam analizuar skenat e krimeve të fundit që ka ndodhur në Metro City dhe pastaj krahasova emrat e shkelësve me bazat e ndryshme të të dhënave. Departamentin e makinave, rezervimet e hoteleve, faqet e internetit ku bashkëbisedojnë kriminelët. E, po, si luftues krimi me përvojë mund të them që të gjitha këto janë të kota. Në fakt, unë gjeta diçka. Shiko murin, unë i kam drita të pajisura me element projektimi. Fernando Linguini që ndroj në Hotel Saville vetëm 3 ditë më parë. Ato dhoma duhet jenë shumë të mëdha. Ai është 30 metra i gjatë. A, jo kur hyri në hotel. Një kamera e sigurisë hotelit e kishte regjistruar këtë. Ai është i vogël, e pastaj bëhet i madhë. Ebo, është e qartë se çfarë po ndodh këtu. Një mister brenda një enigme i rrethuar nga një sfidë. Gjegja Gadget, a nuk the ti që gjete një shishe me formulën zhduruese gjatë një prej aksioneve të tua të fundit? Po, por çfarë lidhje mund të ketë formula zhduruese me shndrimin nga një njeri i shkurtur në një njeri gjigant? E po... Sigurisht, ai ka përdorur formulën shndruese për t'u shndruar. Tani pyetja është, ku e marrin këta keqbërës formulën? Mund të kem një të dhënë edhe për këtë. Linguini ka bërë një sër telefonatash nga dhoma e hotelit. Këto kamerat e sigurisë hotelit janë gjithandej. Duke përdorur objektivin tim zmadhues, mund të gjej numrin që performonte dhe bëra një kërkim. Numri të cilit po i telefononte është i regjistruar në emrin Zoti Kthetër. Nuk ka dyshim që ky është pseudonimi i përdorur nga doktor Kthetra. Dyshoja që ai ishte pas këtyre krimeve të çuditshme. Gjegja Gadget, doktor Kthetra ka qenë pas çdo krimi që ka ndodhur në këtë qytet. Dhe kështu krijuan një pistë hetimi. Pra, po gjetëm ku ndodhet ai telefon, do të gjejmë edhe strofkullën e doktor Kthetrës. Unë e provova, për fat të keq është telefon celular, gjë që e bën të pamundur për caktimin e vendodhjes së saktë. Por strofkulla e Kthetrës është diku në Malet Diablo. Shihemi së shpejti, Gadget, do shihemi shumë shpejt. Shumë shpejt, më shpejt nga sa mendon ti. Fitoria do t'jetë e imja, dhe humbja do t'jetë e jotja. E latarshme, dhe e të veshme. Doktor Kthetër! Kur mos më ndërprit, kur jam duke bajtur i fjalim kundër Gadgetit. Më falni, por ka filluar filmi për me. Po, pse nuk ma the këtë, budala? Dashur të reshikues, do të kthehemi tek filmi pas këtyre fjalëve nga sponsori ynë. E humba gjithë fillimin. Nërsa kjo sa po ka ardhur, një bukuri e vërtet e përdorur në mbi 1200 hetime nga vetë inspektori Gadget. Po, vërtet, a i është i vetëmi, Gadget Mobil! Gadget Mobil, unë kam ca plane për ty. Inspektor, as duhet të dalim për patrullim të luftojmë të këqite gjërat të tila? Së shpejti. Ti nuk po kishe thënë që i kishe drita të lidhura me televizor. Gadget Mobil. Unë quhem Star 2. Kam i natë kur më thërisni me emrin e makinës suaj të vjetër. Nërsa kjo sa po ka ardhur, një bukuri e vërtet e përdorur në mbi 1200 hetime nga vetë inspektori Gadget. Florida, ha? Në vërtet, a i është i vetëmi, Gadget Mobil. Unë duhet të shkoj. Po hetimi në inspektor. Inspektor! Koha e shfaqjes. Mos reklama përsëri. Klient,
futbolistë të sukseshëm. Supereroin të gjithë vinë të nashohin ne. Ata shikojnë por nuk blen asnjëherë. Pranojeni dje, ma ditë të tona më të mira kanë kaluar. Jo për mua. Nëse vjen klienti i dur, unë jam gati për të rendur, për të luftuar krimin. Ti kishe të drejt, kapi. Kilometrat më të mira të jetës soni kemi kaluar. Po, por tani jemi shumë pranë varezës të makinave. Mos i ai që mendoj unë? Po, ti qënke, gadget mobil. Është vërtet originali dhe me një çmim gati për t'u nisur. Pse do ta braktiste gadget i një makinë si ti? Edhe unë të njëjtën pyetje i kam bër vetes. Si thua, miku imi që likt, do që të kthehesh për sëri jashtë e të vishë të luftosh krimin me mua? A qëfar? Ti nuk do të më përdorësh për prej kohë dhe pastaj të më flakësht te i si gadgeti. Ska mundësi, ti do t'i esh një shok i vërtet. Debon debonair dhe gadget ma, jo, më mirë, debonair mobil. Si thua ti shok? Unë them, ushit! Suna, si jemi në rrugët e rrezikshme? Na ndero, debonair mobil. Çfar pamje? Sot është koha për të hapur gabinën, por më parë diçka tjetër. Do të rregullojmë ty. Ku po shkon? Në garazh. U mendova se... Dhoma jote është atje. Wow! E gjitha kjo? Për mua? Më pëlqen shumë! Mos haro, debonair mobil. Ti dhe unë meritojmë më të mirën, sepse ne jemi më të mirët. Po thuaj se harova. Po patë nevojë për gjë, shtyp këtë butonin. Dhe Inga do të kujdeset për ty. E do një lëstim të mija, apo jo? O, po, pa të shim që po! Bëf shqef, shohuim! Je shumë vonë, gadget mobil lushit, ti a theve zemën, a e di? Ajo është makinë, mekanike, nuk ka zemër fare! Edhe ti e mekanikë, a nuk e zemër ti? Me sa duket jo. Por kush? Bleu, a i luftëtari ri kundër krimit që shfaqet gjithandej në përlajme. Devon? Debonair. Nëse jenë në tregë për një makinë të besuar për të luftuar krimin... Faleminderit, por unë e kam një makinë. Ajo e quhet Star 2. Është shumë e besuar, vetëm se nuk është gadget mobil. Atër, doktor Nerv, si po esti me formulën e re të përmirësuar? Rezultatet janë shumë premtuese. Arrita të zgjasko zgjatjen e efektit të formulës edhe për disa orë të tjera. Kjo nuk mjafton. Efekti du t'jetë më i gjatë që plani im të këtë sukses. Do të përpiqem që ta dyfishoj për mbajtjen e izotopeve, po nuk mund të kem asgjë gati për para fundjavës edhe sikur jeta ime të varë nga jo. Po, ka kjo varë. Jeta është e bukur, ma qok. Çdo horë, këqë përën dhe kriminel në këtë qytet, po e kërkon me ngulim të formulë. Dhe shpërdarjen e saj e kontrolloj unë. E kuptohën se shdo të thotë kjo. Thasë me para, thasë me para. Dhe pas taj gadgetin do të nahi që të qafe, nuk do të në ndaloj jasë gjë. Doktor Kthetër? Sa herë të kam thënë që mos të më dëpresësh, kur jam duke i qeshur si i keq? Më falni, zotri, por ka ardhur dikush të të takoj. Shumë mirë, si dhe një brenda. Të meri akullit, duke shumë energjik sot. Do të blesht sa nga kjo formullë.
Mendoj ta provoj një herë. Do të shkatroj ca gjëra poshtë në qytet. Po, shkatrim në qendër. Skene vjetër, por e bukur. Kjo është rezerva ime personale. Ja. Të shqetëson gjë. Unë nuk bëj shkëmbime. Jo, dihem pak i shqetësuar për... Inspektori Gadget, unë s'do shqetësohesha. Jo, për shumë kohë gjithsesi. Jo, e kam fjallë për të të riun. Devon Debonair. Oh, për atë, po, unë e kam situatën plotësisht në darë. Apo duhet të them në këthetër. Po dalloj një rënjet të fortë të temperaturës, inspektor. Shumë e pazakontë. Termometri yt duhet ketë ngrirë, star 2. Dil, dil, gadget termometër. Anulloj e këtë. Dil, dil, mbrojtëse e veshve. Dil, dil, pastru e shakulli. Sa po ngriju lëngu kundër ngrirjes? Aha, krimineli yt njëri i qytetit i akullt. Mu për para syve tona. O, kyqen ka i poshtër fare. Tveri akullit. Jo ka i shpejt ngrirës. Dil, dil, gadget flakese. Dil, dil, motori gadget. Dili, dili të brëshme termike gadget. Dil, dil, gadget, hum, karot! Kjo po që është gjeja më qisharake që kam parë, të pakten që prej kohës kur motra ime vongë lëhëndi të borën e verdhë. Dhe Jaku jenë kometa e Devonit, dhe njëri u Jaku di do të shkri. Kush është? Dhe duhet të vim, kush e thot këtë? Kjo e thot! Tja, po shkri! Devon Debonair dhe partneri ti ri Debonair Mobil kanë habitur qytetarët e Metro City sot duke mposhtur kriminelin e akull të quajtur Tmeri i akull, ose më mirë atë që mbeti prej ti. Kur i kërkuam një koment, luftuesi shkëlqyer i krimit sa këto fjalë. Bëra thjesht punën time. Në një histori që lidhet me këtë, një tjetër luftues krimi nuk po bënte punën e tij, inspektori Gadget. Në fakt, teksa përhapi kjo valë shkatërimi, Gadget nuk bëri asgjë, por ndenjë në vend i ngrirë si statuj. Në këtë opinion të gazetarit, po shohim ngritjen e Debonairit dhe rënjen e Gadgetit. Grafikët nuk gënjejnë Gadget. E ke djallosur shumë herë këto kote fundit, dhe... Më falni, shef. Po? E kuptoj. Po? Do të vi aty me njerë. Ka ndodhën do një krim? Dyqani i kostumeve. Duhet të shkoj atje për një provë. Unë jam duke të shkatruar. Karriera jote është drejt fundit, dërsa ti po merë kostum me qëra. E, po, shef, me ato rogë që marun, nuk mund të ablido. Përse të duhet kostumi? Qmime dhe krimit? Sonte në darkë? Shpresoj të marrë çmimin e policit të vitit. Ti do t'jesh me fat po të marrë çmim për kapjen e qenve. Nuk mendoj se jam kandidat për atë. Do të bësh mirë të mblerë shmandjen, Gadget. Po na hape më të lashe do të të flagë policia. Ну, ты, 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 ты
dëgjo. Ata kanë për të arrestuar për të më bërë fotografi mua kur të shohin se sa çmime do marr. E po pastaj, pastaj unë i thashë që. Ha. E po, i vetmi çmim që ka rëndësi është polici i vitit. Dhe po ju them që kam shumë shanse. Dhe tani, për çmimin polici i vitit, kandidatët janë inspektori Gadget, inspektori Wendell Wachel, dhe për herë të parë në këtë kategori, Devon Debonair. Dhe fituesi është Devon Debonair. E dia, a nuk të thash, na nuk të thash. Gjegja Gadget, nuk fitohet ti, fitoj Debonairi. A unë, a po... Urdi është për i ponën time. Fjallim e quen a i këtë? Ky është fjallim! Ndo është e vitin tjetër, Gjegja Gadget. Dhe tani, për herë të parë, një çmim special për super makinën e vitit. Dhe fituesi është naturisht Debonair Mobil. Do të mund të kisha bërë këtë pamiqësinë dhe mbështetjen e partnerit më të shkëlqyer që mund të ketë një makinë. Devon Debonair! Gjitha do vite bashkë dhe asë një faleminderi. E po ti e le atë, Gjegja Gadget. Shefi, Ela! Shefi! Unë s'po kërkoj hënën këtu, por thjesht një falenderim për mirësjellje. E po me pak akoma, gjysëm falenderimi. Ose një qerek, ka që vështirë është, si kur të them një fë, thjesht një tingull, fë. Unë, vërtet, nuk dua ta bëj. Quhet të sillesh me sportivitet, Gjegja Gadget. Ti do ta doje Gadget Mobilin këtu, po ta kishte fituar çmimin? Gjë që nuk e bëra. Faleminderit që ma kujtove. Tani nëse nuk të vjen keq un po iki që këtu. Dili Gadget Super Patina. Doja të falenderoja Akademi! Kamarja! Ahu, pra, si jeni? Mirë? Që kemi? Pra, ti më dukesh jetur. Po, komiteti i çmimeve kundër krimit ofron gjithmonë një ponç të shkëlqyer. Në mos gabohem, për mban pak mandarin. Atëherë, e ke parë të dyqanin e ri për pjesë makinash në rrugën Elm? Jo, për kam dëgjuar që është vërtet, nuk kam pasur kohë. Devoni dhe unë kemi qenë shumë të zënë, ti, duke shpëtuar qytetin. Shiko, sa për ta ditur Gadget Mobil, unë dua që ti ta dish se sa ke... Tani jam Debonair Mobil. Mirë, Debonair Mobil, harova. Ke emrin e ti, tani? Mos po të shqetson këtë tipi? Jo, nuk ka gjë, Dev. Penny Brain! Përgëzime për çmimin kundër krimit Gadget Mo... Debonair Mobil. Dil, Shamia Gadget. Kjo është e çuditshme. Ai e bën këtë vetëm pranë maceve. Ose pranë dikujt që ka një mace. Ju keni mace, Devon? Jo. Unë s'i kam pëlqyer asnjëherë. Kjo është për të qeshur, sepse me sa duket ju keni jetime mace, je në mëng. E po s'është ashtu. Do shta është i fije flokuj njërës nga femrat që po merin autograf nga unë.
Duket se ti s'ke këtë problem, apo jo, Gadget? Jo, nuk e kam problem fare. E po, po bëhet vonë, dhe një luftu e skrimi vërtet duhet të flej. Besoj se do rrish zgjuar deri vonë, apo jo, Gadget? Ashtu është, sa vonë të duo, unë s'kam dalim qarkullimit. Ai tipi më ngjeth mishin. Realize përfundoi Felinus Fokilus Detritus, gjithashtu e njohur si qime maceje. Pra Devon ka gënyer që nuk ka mace? Po mendoja, për çfarë do ketë gënyer tjetër? Po, nuk ka të dhëna të tjera se me çfarë kafshë shoqërohet. Mirë se erdhët në faqen dalokriminelet.com. Kërko për Devon Debonair. Nuk u gjetën rezultate. Mirë, të provojmë një kërkim universal në të gjithë botën. Përfshi të gjitha pseudonimet. Devon Debonair. Nuk u gjetën rezultate. E çuditshme kjo. Duke sikur ky tip i ka dalë nga hiçi. Devon Debonair. Polici i vitit. Çfarë deri për të? Ti është bëj punën time. Ta themund Velvet Mobil, gjithçka që duhet të bëj unë është të arrij shpejtësinë 100 km në orë dhe mund të kaloj në cilin vit të dua. E po kjo është e diskutueshme, sepse ti nuk i bën dot 100 km në orë. E po me pas? Aha. Me 2 litra vaj motori, nga i miri me numër 20. Hej, Quna! Debonair Mobil! Mos më thuaj që u ktheve? Erdha vetëm për vizit! Dua të tregoj diçka, Quna! Wow! Mos është çmim kundër krimit ai? Na ke krenuar të gjithë dhe shoku. Dua që të mbani ju, miqtë e mi! Vërtet? Pse? Për të kujtuar që edhe kur shkon poshtë në fund, do me thënë, mund të ngrihesh përsëri në maj. Në fakt, ja dole. Krijove një jetë krejtësisht të re të bukur. Një partner të ri të mrekullueshëm. Dhe s'ke mall për gadgetin? As pak? Çka ka po bëni? Unë kam harruar fare atë. Sa fantastike. Veç të kishit parë shprehjen e ti kur i tham që ti kishe ikur me Devon Debonairin. Doni të thoni që gadget erdi këtu? Po, në njëherë pasi Devon i të nxori nga dyqani. Gadget i pa dyshim që u shqetësua. Nuk e dija këtë. U kujtova se ishte jashtë garazhit, jashtë mendjes. Mos haro, ishte ai që të la ty. Po, e di. Por ndoshta nuk ishte nga t'ja mbante vërtet. Ndoshta e prishet punën e zhgënjeva. Si jemi djema, në rrugët e trazuara. Ai nuk do të na jepte ne atë çmimin? Do një lustrim, po? Jo, Inga, jo tani. Shumë në regu, i bini zilis dhe unë një lustroj. Ku ke qënë? Mos ishe jashtë duke në zërë gomat me një dy makina luksit të huaj, ndoshta? Jo, thjesht po bia vërdalë, nuk më zinde gjumi. Ti ende ke mall për të, apo? Ndo njëherë. Unë nuk e di ç'të mendoj. Unë mendoj se kemi punë për të bërë. Sa po mora një informat mbi vendodhjen e vendit të fshehtë të një farë doktor kthetra. Dallesh? Kjo është e madhe fare! Më e madhja, dhe duke qënë se kjo është një sfidë shumë e madhe, mendova se mund t'i kërkonim gadgetit të nëndimon. Ti do t'a bëje këtë? Hej, ne t'i gjithë luftojmë për të mirën, apo jo? Do t'i telefonosht ti? E po... Nuk e di, më duket pak si... E, kuptoj, s'ka problem, do t'i telefonoj unë. Sa djali mirë që është! Ha, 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 ha.
Ishim pa dyshim një ekip i fort. Përshëndetje, shef. Në fakt jam Devon Debonair. Unë mendoj se gjitha kjo duket pak si e çuditshme. Se një njeri që do lavdi si Devoni, do kërkon të ndihmën tënde për të kapur kthetrën. Sepse Penny, gjagjaj yt është në fakt një polic shumë i sukseshëm dhe i zgjuar. Devoni ndoshta do të përdorë përvojën time të vyrë. Star 2, dalim në rrugë. Nuk e di, Brain, ndoshta do bije mirë t'i shkoje pas. Ashtu është, shef, strofka e fetrës. Pastaj merr edhe një kthesë te kryqëzimi dhe pastaj rreth 70-80 hapa, varet nga numri i këmbës. Prit një minutë, gadget, kjo është. Më falni, shef, ka shkëputje. Shihemi atje. Star 2, më kujtoj që të marr një nga këta telefonët e rinj digital. Ka e dytë më e mirë që kam parë. Me tela me gjëmba, kulla sigurie, me drita kontroli me zbulim me lazer. Drita me zbutim me lazer? Ta marë e mira, fshiu! Prita ty, Debonair Mobil. Por Devon, unë duat rjem aty. Unë do t'i nxjerr jashtë, pastaj ti kapi. Strategji, mirë pra. Bëu gati të lëshosh raketat me neutrone, Star 2. Nuk duhet të presim që të vinë Devoni me shefin? Kërcitjet e degve mund të ketë qenë një pajisje sigurie e fshehur mirë. Kthetra mund të na ketë diktuar. Po ne jemi këtu vetëm falë informatës të Devonit. Është drejtë që a i tjerë... Këtu nuk është fjala për lavdi, Star 2. E, po mirë, mund të jetë pak për lavdi. Por të shkoj si të shkoj, aktivizohen lëshuesin e raketës. Zjarë kur të them tre. Një, dy... Dalo të ku je, gadget! Ta mam në kohë, shef. Pas një sekunde do të kemi kapur doktor Kthetrën dhe do t'a plasim në burg. Gadget, mori paft, ky është një burg! Kupton apo jo? Tre! Ike të do, ike, ike, ike! Atër, qëfar po thosh e shef? Kjo nuk është strofula e kthetrës, është burgu i ri i sigurisë lartë. Jo kaj shpejt, jeni të gjithë të arestuar. Lavdi sotit. Pune mirë, Devon Debonair, gadget. Nuk e kuptova se qëfar vepre kesharake po përpikje që të bëje. Por po të lemëroj që këte heret e provet sa si shumë. Je jashtë policis. Por, shef, mua më than që kjo ishte estrof kula e kthetrës. Pyet Devonin, a i ma tha. A i po gjinjen. Për fat isha në patrullim dhe mora vesh për shpërthimin e burgut. Për ndryshe të gjitha gjendat e kthetrës do të ishin për sëri të lirë. Po, ti fole me mua. Unë nuk e shpika të gjithë këtë. Jo, jo, e mbaj më mbir, ra telefoni dhe ishe ti. Më telefonu ndo një herë, gadget. Me gjithë to sende që ke mund të më hy shumë në punë, si pastrues. E po, puna ime këtu mbaroj. Nëse më lejoni, kam për të patrulluar qytetit. Oh, e jam më vonë zërën time, Devon. Do të hamë drek. Dërsa për ty... Unë nuk jam i sigur se jam i lirë për drekshe. Prit të shikoj kalendarin.
Nga ti pres ke shëruar dryezën, deri në orën 5, kuptove? Por, kjo do thot që s'ka drek? S'po ndodh, ndryshim strategjie? Po, ndryshim strategjie. Por, Devon, po kthetra? Dhe, çfarë kishe për të? Prit pak, ne nuk kemi kaluar kur nga kjo rrugë. Po, e po, kjo është një rrugë e shkurtër. Një dërso! Hej, kjo është trofka e kthetrës. Po, kjo është. Pa ish një këtë rakal ka sët. Gadget, prit pak! Ju duhet me jebë një mundësi tjetër, shef? Ja, unë t'jesh duhet distektivin tënë. A do t'ma... Qfar po? Ma jep atë! Pra, unë mendoj se ka që ishte. Ka që ishte, po! Kjo ishte! E po, mund të nisemi për në shtëpi, Star 2. Ashtu të thuash me ne. Më vjen keq, inspektor. Por unë punoj për departamentin. Mua do të më çojë te dikush tjetër. Mund të them që ishte një nder. Atëherë, mirë paqen. Edhe ti, Star 2. Jako, Shoko, e di që nuk kemi diskutuar për çmimin, por ka një punë me Leverdi për ju. Po se kur ta lëmë kështu, në shkëmbim të shtypësit, unë do të të lëtë të jetosh. Ushit! Çmimet e tila janë një krim i vërtet. A mund të them të parë të dëshirën time të fundin? Se ja. Ure erda në këtë botë si gadget mobil. Të parëtën më duhet të largohem si e t'il. Sa prek se ishte. Ka njëri do një shami. Tani, shkatrojeni. Vetmobil, kapi, përsi! Kërkam Super Edin që më zori shtypsi nga diçani. E morëm e mërën që pëndodhe diçka. Ne do t'i mundim të ga dhe poshtit. Ti kje ca pun të pa përfunduar e që më duhet i regullosh. Gadget mobil. Përsëri në vetrim. Nuk më besoj se së shumë para marin shoferet të taksive. Shënim për vete, të kem parasysh të përnoj si shofer taksive. Gjogja Gadget, brini gjithi një prof që mendoj se do të t'i interesoj. Një lidhje drejt për drejt me kthetrën. Në rase nuk e ke dëgjuar, Penny, unë jam jashtë qështjes. Mua më pushuar nga puna. I ka rënë Devonit kjo. Formula shëndëruese. S'jam i sigur, por kjo ndoshta do të thotë që Devon Debonair ka pasur lidhje me kthetrën. Po, dhe kjo do të thotë, prit pak, Devon Debonair s'ka lidhje me kthetrën. Ai është kthetra. Të lutem, të mos nxjerrim përfundime të nxituara, Penny. Puna e policisë ka nevojë për metodë. Kartë vizita e Devonit, pa shikoje. Tamara e mira, akoma e kam këtë?
Ti s'mendon se ka ndonjë fije mace? Numri i telefonit Xhexhe Gadget është i njëjti numër të cilit i telefonoi Linguini nga hoteli. Celulari i kthetrës, pra kjo do të thotë? E gjeta, Penny! Kjo do të thotë ose Devoni dhe kthetra kanë të njëjtin numër telefoni? Ose Devoni është kthetra? Ose Ana Silta? Xhexhe Gadget, duhet i kthesh kësaj çështjeje. Do ta bëja, por nuk kam makinë. Të udhtosh me taksin në qytet është. O, po, ti e ke një makinë. Gadget Mobil. U ktheve në shtëpi. Po, po më mirë, ti lëm për më vonë të gjëra. Kemi punë për të bërë. Nadel se kthetra dhe Devoni janë njëjti person. Ose Ana Silta, se e di. Edhe unë e di se ku fshihet. Gadget Mobil, le të shkoj. Në rregull. Mirë, kthetër, kemi ardhur të të kapim. Dil jashtë me kthetrat lartë. Shansi i fundit, mund të veproj me forcë, ose me vështirësi. Mirë, po e kërkon vend këtë. Dil, dil, Arsenali Gadget. Hajni, vraponi, vraponi. Kjo nuk do të ndodhë. Dil, dil, rjeta e fluturave gadget. Na kapën, qa do bëjmë nani? Po, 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 ndim! As kusht të mos lëviz dhe as kusht dhe të lëndonet. Shprehja i me dikurshme. Mos pyet se për kë frynera e drejtësis. Ajo fry për ty, miku im. Ke t'i gjo dhe shprejen t'ime? Ju thasht të mos lëvizni. Êshtë ka, për ju vizitimin t'im elektrik. Iku i pari. Iku i diti. Iku dhe i treti. Dhe kjo është ajo që për dhe këtetran të këtej në Devon. Unë di vetëm këta. Nëse kjo është një nga budavologjën e gadgetit, aji është i pushuar. Oh, po. Gabi, Velvet Mobil, mos po bëni se ka me mua? E po kështu është kur e kalon ditën me Velvet Mobil, miku im. Ne mund të kemi ndrysk në kabin, por kemi edhe shkëndija në bateri. Unë nuk disi t'i falenderoj, nuk t'u e kësha dalë do t'ban pa ju! Si shte ndoj një e madhe, veç kësaj, unë vjen mirë që dollëm ati ashtë dhe u plurosëm t'am. Jam shumë d'akord me t'i krati. Nuk e di për ju, për unë vjen e mjatë 10.000 km më njëri. E po, duke cekë gjendje në kontrol tani e tuti e Gadget Mobil. Them se tani duhet të kremi t'ek Super Edi. Sa po mu kujtu ati qka? Më duket se kjo ju takon juve! Një qmijim kundra krimit, super makina e vidit. Duhet i bëni vetëm një korrigjim të vogël. Ja, shkëlqyeshëm. Qmimi kundra krimit për super makinat e vidit. O, sa madhështore, do t'a qosht ti në shtëpi për ne. Unë kam t'i qka në pene. Pa tjetër, kapi, pa tjetër. Unë nuk mund të besoj. Nuk e di se si e bërë këtë gadget, por punë e bukur. Si është bëra punën time? Jesë arishtë në polici, nëse do që t'jesh. Dhe po ashtu edhe Gadget Mobili. Ky na pushoj nga puna për komë parë. A duhet vërtet punoj për të? Gadget Mobili the një fjalë me shumë vëmë. Ka na tjetër.
Ndonjëherë të shkuarën duhet ta lësh të shkuar. Apo jo, shef? Ne i dham një goditje të rëndë organizatës së kthetrës, por për fat të keq, kthetra na shpëtoi edhe një herë. Nuk habitem fare, me atë formulë ndryruese, kthetra mund të maskohet si gjithçka dhe si kushdo. Ke të drejtë, Penny. Ai mund të jetë kushdo. Dil, dil, bllokues i gadget. Gadget! Këto do t'vo paguash, gadget! Apo të të thëmë, kthetër? Po, unë jam vetëm shefi! Ti e di këto, gadget mobil! Sensorët e tu mund të dalojnë njëri të rem! Folë me timonin, se sensorët nuk të gjojnë gjë! Gadget! Gadget! Gadget!